Jaz jesh bë blokuar rruga me ndërërinë. Në stinën e verës, problemi kryesor me të cilin përballen çdo ditë shqiptarët janë mbeturinat. Kjo pasi bashkia harron të mbledh dhe temperaturat e larta e bëjnë të padurueshme erën e tyre. Për të denoncuar një rast të tillë, një qytetar i është drejtuar redaksison. Ai thotë se në rrugën Alush Frakulla, në Tiranë, mbeturinat e pambledhura kanë bllokuar njërin krah të urës mbi lumin Lana dhe pjesa tjetër e mbeturinave hidhet në lum. Ai thotë se askush nuk shkon për t'i pastruar, edhe pse rruga është e bllokuar dhe qytetarët nuk kanë se ku të kalojnë. Denoncimi i qytetarit. Përshëndetje. Shikojeni si jemi ka ndisur. Nuk kemi nga kalojmë. Një krah i urës është i bllokuar dhe mbeturinat hidhen në lan. Nuk pastron njëri. Ju lutem postojeni, nëse keni mundësi, sepse aty nuk kalohet nga era e keqe dhe është rrezik për këmbësorët. Ka bashki Tirana Kobe. Atë po bëjmë ja.